Duke shpërndar në Twitter një studim të World Justice Project që e rendi Shqiprin të 83-ën nga 139 shtete e fundit në Europë në indeksin e sundimit të ligjit, kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha thot se vendi ynë është një vend i kapur nga korrupsioni. Kreu i opozitës shkruan se mirëqenie qytetarëve ka rënë, ndërsa shprehet se vettingu në politik shkëput Shqiprin nga kthetrat e korrupsionit. Në sytë e shqiptarve dhe mbar botës, Shqipëria është një shteti kapur nga korrupsioni, ku fuqia e pushtetit rritet, ndërsa mirëqenia e qytetarve vetëm bie. Që pushtetit u kthehet qytetarve, duhet të marrë fund pandëshkueshmëria e politikanëve të korruptuar. Luzim Basha thot se duhet të marrë fund pandëshkueshmëria e politikanëve të korruptuar. Ai garanton se pushteti do të kthehet qytetarve, duke pastruar politika nga abuzuesit që janë pasuruar sipas tij. Në kurriz të qytetarëve.